Të dashur miq, bashkëqytetar kudo ku ndodheni, të dashur demokratë dhe demokratë, kjo është një ditë e shënuar, jo vetëm për partinë tonë, po për gjithë Shqipërinë. Sot shënojmë 30 vjetorin e lindjes partisë sonë, por dhe të fillimit të kthesës madhe të ndryshimit, të cilit i priu Partia Demokratike e Shqipërisë. Partia jonë nuk e ka rastësisht emrin demokratike, sepse zanafila e saj është një herazi edhe lindja e demokracisë në të vend. Edhe sot e kësaj dite, Partia Demokratike vazhdon të jetë mburoja dhe garantuesja e lirisë dhe demokracisë në të vend. Ne jemi krenar për trashëgiminë tonë dhe për rolin protagonist që Partia Demokratike ka luajtur në përballjen me sukses me sfidat më të mëdha të vendit tonë. Partia Demokratike lindi nga lëvizja studentore, lindi nga guximi dhe vendosmëria për ndryshim, lindi për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Ne bëm të mundur ndryshime rrënjësore të vendit. Antarësuam Shqipërinë në NATO, hoqëm vizat dhe avancuam në rrugën e integrimit evropian, sollëm zhvillim ekonomik dhe infrastrukturor dhe hapëm vende pune. Partia Demokratike punoi çdo ditë, që nga krijimi i saj, për çështje kombëtare, për Kosovën e lirë e të pavarur dhe të drejtat e shqiptarëve kudo ku janë. Ne jemi krenar për angazhimin ton, për një të ardhme më të mirë për Shqipërinë dhe çdo qytetar në vendin ton të dashur. Por, përkundër ndjenjës së madhe të krenarisë që na mbush sot, është e vështirë të festojmë së bashku si çdo duhej. Është e vështirë të festohet sepse Shqipëria është në një situatë dramatike pas 7 vjet keq qeverisje, 7 vjet dështime dhe premtime të paralizuara në çdo fush. Qeveria e Ramës e ka çuar ekonominë tonë drejt humnerës. Ajo ka dhënë ndihmën më të ulët ekonomike për qytetarët tanë, më pak se çdo vend tjetër në botë. Kosto e jetës për qytetarët sa vjen e rritet. Këtë e shohim të gjithë, kudo. Në tregje, në dyqane ushqimore, në pikat e karburantit, në shpenzimet për shëndetin, papunësia është rritur dhe vazhdon të rritet edhe më shumë, muaj për muaj. Të rinë tanë, po detyrohen të largohen nga ky vend si asnjëherë më parë. Dhe ky largim nuk vjen për shkak të mungesës dashurisë tyre për Shqipërinë, po për shkak të mungesës vendeve të punës, të mundësive reale dhe si pasojë mungesës shpresës. Spitalet tona po shkojnë gjithashtu drejt kolapsit. Punonjësit tanë të shëndetësisë po luftojnë me vetmohim e përkushtim në vijën e parë të frontit për të shpëtuar çdo ditë jetë. Ata nuk po dorëzohen edhe pse qeveria nuk po i ndihmon. Nuk i paguan në mënyrë dinjitetshme, nuk ju siguron kushtet përshtatshme pune dhe mjete mbrojtëse, nuk shton numrin e personelit aq sa është e nevojshme, nuk rrit numrin e shtretërve, nuk siguron barnat apo pajisjet e domosdoshme. Mjekët dhe infermierët tanë po luftojnë si heronjë, pavarësisht nga gjendja e rëndë. Ata e kanë tashmë fare të qartë, sikurse të gjithë ne, që kjo qeveri e papërgjegjshme dhe e paaftë e ka humbur kontrollin ndaj pandemisë. Qeveria nuk ka patur dhe ende nuk ka asnjë plan për të luftuar koronavirusin, por vetëm improvizon. E çfarë thot sot, nuk thot nesër. Ajo nuk ka asnjë ndjeshmëri që të sigurojë ndihmë financiare për qytetarët, për familjet në nevojë, për supermarketit, sepse paratë ja ka dedikuar klientëve të saj me të cilët mandaj dhe ndajnë plaçkën. Gjëja e fundit që intereson kësaj qeverie jeni ju, ne, qytetarët e Shqipërisë. Të gjithë ne pam një shembull tragjik të mungesës ndjeshmërisë dhe përgjegjësisë kësaj qeverie para pak ditësh. Pam ngjarjen tragjike ku Klodian Rasha u vra pak hapa larg pragut shtëpisë tij. Fjalët e babait Klodianit më prekën thellë e më kanë lënë gjurmë të pashlyshme. Lotët e familjarëve të 25 vjeçarit lënduan në zemër të gjithë shqiptarët, anë mbanë ku jetojnë. Por ajo që i revoltoi më shumë të shqiptarët ishte përpjekja tinzare dhe paskrupullt e propagandës për të fshehur dhe manipuluar këtë krim të shëmtuar. Ne jemi mësuar që ta shohim kryeministin e papërgjegjshëm, të gozhduar para internetit tërkohën, duke u marrë me thashë theme, duke reaguar menjëherë madje edhe ndaj komentatorëve të rrjeteve sociale. Mirë, po për këtë ngjarje kaq të rëndë, heshti për 3 ditë me radhë. Fillimisht heshti sepse shpresoi se do të kalonte lumin me mashtrimet dhe manipulimet e propagandës shtetërore. Në kohën e kësaj ngjarje pikëlluese, për cilën ai është bashkëpërgjegjës, Rama ishte i zënë me shëtitje nëpër galeri artesh e blerjen dyqanet luksoze të New Yorkut. Vetëm 3 ditë më pas,
kur e pa që qytetarët u hodhën revolt sepse nuk e gëlltisnin dot gënjeshtrin e tij, nuk mund pranonin as krimin dhe as cinizmin dhe pandjeshmërinë me jetën e njëriu, atëherë u detyrua ta bëjë ministrin e brendshëm mish për top për të shpëtuar veten e tij. Për këtë ngjarje të dhimbshme, faji nuk është i policëve thjesht familjar, që me siguri ndihen po aq lënduar dhe solidar sa dhe gjithë qytetarët e tjerë të këtij vendi. Është rezultati frymës së papërgjegjshmërisë, arrogancës, pandëshkueshmërisë që vjen nga shefi i qeverisë, sepse populli ynë e di mirë që peshku qelbet nga koka. Është rezultati punësimeve politike të njerëzve jo profesionistë, me të kaluar të errët kriminale. Është përgjegjësia atyre krerëve të policisë që në vend të shërbejnë qytetarëve i dhunojnë ata dhe i shërbejnë pushtetit. Është rezultati sabotimit dhe defunksionalizimit sistemit drejtësisë për vite me radhë, duke bërë të pamundur vënje para përgjegjësisë ligjore të zyrtarëve shtetëror abuzues. Unë dua të shpreh sot edhe një herë ngushëllimet më të thella familjes dhe shpresoj të gjen forcën për të përballuar këtë ngjarje kaq dëshpëruese. Edhe pse e di që s'ka fjalë që të mund ngushëllojë zemrat e plagosura nga një humbje kaq e madhe, sikurse vrasja e një djali në lulen e moshës së rinisë. Sonte, në këtë ditë shënuar, dua të shpreh po kështu edhe krenarinë e madhe për rininë e sotshme shqiptare. Njësoj si para 30 vitesh, edhe të rinjtë e sotëm, nuk durojnë dot rrenat e propagandës qeveritare, nuk qëndrojnë dot sy mbyllur, duar kryq para padrejtësisë dhe krimit shtetëror për të mbrojtur të vërtetën dhe të drejtën, nuk kanë frikë nga dhuna e policisë me urdhra partiak. Miq, kjo situatë nuk mund vazhdojë më kështu. Nuk kam arsye për të patur iluzione. Rama e deshi të gjithë tepsin për vete, e mori të gjithë tepsin e pushtetit dhe ja cili ka qenë rezultati, vetëm dështime, rënime, papunësi, varfëri, emigrim dhe sfundi edhe vrasje. Të gjithë e dim dhe dëgjoj kudo, edhe nga socialistët e ndershëm, se ka ardhur koha për ndryshim dhe se nuk mund vazhdohet më kështu. Një gjë është e sigurt, me Ramën akoma në qeveri, papunësia do të vazhdoj të rritet, kosto jetës do të shtohet, të rinj do të largohen nga vendi dhe jeta do të bëhet edhe më e pasigurt. Shumica shoqërisë do të zhytet më tej në mjerime depresion, ndërkohë që vetëm një njeri do të vazhdoj të buzqesh në Instagramin e ti e do të vjoj me batutat dhe thashëthemet e ti të lodhura e të dalja boje. Shqiptarët meritojnë ndryshim, meritojnë një qeveri ndryshe që punojnë për njerëzit, jo për veten. Rinia jonë meriton ndryshim, shpresë, mundësi, shansin të ndërtoj një të lumtur në vendlindje. Rama me klikën e ti qeveritare e ka mbushur kupën prej kohësh. Pas 7 vite dështimesh, a i mund të ofroj vetë të më shumë dështime dhe fatkejsi për familjet shqiptare dhe për Shqiprinë. Ne, Partia Demokratike, jemi gati dhe do të bëjmë gjithë çka që zbashku t'japim fund kësaj të keqe me 25 prill. Bashk me shumicën dërmuese të shqiptarëve që kërkojnë ndryshim, ne do të luftojmë për të shpëtuar dhe rimëkëmbur ekonominë tonë. Ne do të luftojmë për shëndetin tuaj. Ne do të luftojmë për gjithnjë e më shumë vende pune. Ne do të luftojmë për drejtësi dhe për ta mposhtur krimin. Ne do të luftojmë për ju, për qytetarët e Shqipërisë që duan ndryshim, për çdo që shpreson një të ardhmë më të mirë. Bashk do ta largojmë Ramën dhe modelin e tij, për të çliruar energjinë dhe potencialin e jashtëzakonshëm të shqiptarëve që ai bashkë me kastën e tij sundimtare i mban bllokuar. Bashk do t'i japim fund tranzicionit të zgjatur shqiptar për ta bërë më në fund Shqipërinë si gjithë Europa. Mandej së bashku do të përveshim mëngët për të rindërtuar vendin tonë dashur dhe t'i japim mirëqenjen e dignitetin që meriton. Sepse me votën tuaj në 25 prill ju nuk do të ndryshoni vetëm qeverinë, por do të ndryshoni Shqipërinë. Të dashur miq, antar dhe mbështetës të Partisë Demokratike. Për shkak të situatës e kemi të pamundur të jemi sot bashkë edhe fizikisht. Por unë dua që në këtë ditë shpreh mirënjohjen më të thellë për të gjithë ju, për çdo demokrat dhe demokrat që kurr nuk u dorzuat, kurr nuk u mposhtët, nuk u shantazhuat, por qëndruat, luftuat çdo ditë të angazhimit tuaj. Borxhi ndaj jush është i pashlyeshëm. Mirënjohja ndaj jush është e pakufi. Sot, në këtë ditë shënuar, në ditën e krijimit të partisë tonë, ju them nga zemra faleminderit për forcën dhe sakrificën për kurajën tuaj të pashtershme. Pas këtij dimri të gjatë, do të vi pranvera.
Bashkë me të do të jetë përgjigjja jonë të japim fund këtij qeverisjes 8-vjeçare dhe të ndërtojmë një model të ri qeverisje për shqiptarët. Tu kthejmë shpresën, të japim mundësi për punë dhe për një jetë më të mirë, me një qeverisje ndryshe, me një Shqipëri ndryshe. Sot dua t'i drejtoj edhe në emrin tuaj falënderimet më të përzemërta presidentit Tusk, të Partisë Popullore Europiane dhe krerëve e kryeministrave të partive tona si motra për urimet e tyre në këtë 30 vjetor dhe për mbështetjen e tyre për fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit, ditës kur Shqipëria dhe shqiptarët do të ndahen nga e keqja, ditës kur do të ndisim bashkë me gjithë shqiptarët ndryshimin, punën për plotësimin e misionit ton hynor, që bashkë me miqtan do ta bëjmë realitet Shqipërinë si gjithë Europa. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.